Fillimisht tek operacioni anti-drog, forcat operacionale në bashkëpunim me SPAK dhe me autoritetet spanjole po zhvillojnë një operacion anti-drog në Tiranë. Do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë kolegun Sokol Dema për informacione dhe detajet më të fundit. Sokol, të përshëndes, mirëmbrëma. Po, Alda, mirëmbrëma. Në fakt është një operacion i madh i cili po zhvillohet pra në këto orë dhe vjen tjetër në zhvillim në disa zonat pakën si që raportohet nga burimet tona. Bëhet me dije se bëhet fjalë për zbarkim të autoriteteve spanjole bashkë me autoritetet tona të SPAK, të cilat me sa duket kanë kryer për disa muaj hetime dhe janë pikërisht në një operacion antidrog që është i shpëndarë të pak të në disa pika nga jo sa kemi mësuar dhe më tani. Janë forcat e posaçme operacionale dhe policia kriminale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, të cilat po kryejnë ekzekutimin edhe të disa urdhra arresteve. Raportohet paktën sipas burimeve që deri më tani ka disa persona që janë arrestuar, teksa pritet të ketë zhvillime edhe në vijim. Nga të njëjtat burime bëhet me dije se nga kontrollet paktën dyshohet që është gjetur pra një laborator kokaine në qerret të Kavajës dhe sigurisht po punohet për të pasur pra edhe detaje të tjera në lidhje me këtë operacion të madh të nisur disa orë më parë, por që vjen tiet akoma në zhvillim edhe në momentet që flasin. Duhet thënë se bëhet fjalë për shpërndarje të kokainës dhe për grupe kriminale që sigurisht bazën e tyre e kanë në Shqipëri, por që aktivitetin kriminale kanë të shtrirë edhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian, sidomos në Spanjë. Pra, me sa duket, ka patur një skuadër të përbashkët pra hetimore të SPAK dhe autoriteteve spanjolle për disa muaj, të cilat kanë sjellë deri në këto rezultate, deri sa i është kërkuar pra edhe firmosja e urdhrit arresteve apo të urdhrit ndalimeve, të cilat me sa duket përgjatë orëve të kësaj mbrëmje po ekzekutohen nga ana e policisë pra, Sokol, së shtetit. Sokol, ky është një operacion i gjerë, ashtu si kundër edhe TF ka urdhër arreste, ka të arrestuar, sa mendohet se mund tjetë numri i këtyre urdhër arresteve dhe derisa mund të zgjas pra i gjithë ky operacion për të përmbyllur. Ne në fakt pak më parë po shihnim edhe pamje që vinin pikërisht nga kodra e diellit tek vendi ku edhe është zhvilluar një pjesë e këtij operacioni apo ndoshta aty ku ka nisur, nëse duhet ta themi më mirë kështu, momentalisht gjithçka duket e qetë aty. Pa diskutim, në fakt nuk di ta them saktësisht se sa mund të jetë numri personave që janë pra të arrestuar apo që ka urdhër arreste për ta, duke patur parasysh faktin se kemi të bëjmë pra me një operacion që zhvillohet në bashkëpunim me autoritetet spanjolle. Në drejtimin e detajeve, sigurisht që është një operacion që konsiderohet në zhvillim e sipër dhe pa tjetër që edhe informacionet që shpërdahen pra janë relativisht të cunguara dhe për të ruajtur sekretin hetimor, por sigurisht mbi faktin që operacioni është në zhvillim e sipër. Pa tjetër që pritet një reagim me njëherë pasi të përmbyllet operacioni si nga policia shtetit ashtu që është ekzekutore pra e urdrave të ndalimit dhe kontrolove për gjatë mbrëmjes së sotme, por njëkohësisht edhe nga ana e SPAK, e cila për muaj me radhë, me sa duket, ka kryer pra hetimin e imtësishëm bashkë me autoritetet spanjolle. Kujtoj që disa ditë më parë ka patur pra edhe shkëmbime të informacioneve për atë vizitave midis dy vendeve dhe për këtë arsye patjetër që janë ndërtuar edhe strategjitë për ndërhyrjen e këtij operacioni përgjatë mbrëmjes së sotme. Patjetër që vlen të pritet deri në një moment të dytë për të kuptuar në mënyrë më të detajuar se kush janë kontrollet e imtësishme që janë kryer dhe sa persona pra apo individ janë të arrestuar dhe sa pra është një operacion në vijim. Në zhvillim e si për kështu që do të ketë edhe ndoshta mëtej në vijim detajet të tjera. Sokol, të falenderoj dhe të përshëndes, falimderit për gjithë detajet që na përcolla.